loj shahu tani mes zotit Meta dhe zotit Basha? Shahu në politik nuk mungon asnjëherë. Mm-hmm. Tani shoh një aktivizim të presidentit të Republikës, i cili ndryshe nga një kohë më parë kur ka bërë disa betejat cilësore në optikën time për mbrojtjen e kushtetutës në raport në gjykatën kushtetuese, që unë kam mbështetur nga pozita e analistës dhe s'kam asnjë pendesë për këtë, sepse i shërben interesit publik, përtej faktit e shërben apo jo Ilir Metës. Tani e shoh më të përfshirë nga që ndjen në fundin e mandatit. Apo ndërhyn, pyetje të drejtë për drejtë, apo ndërhyn në punët e Partisë Demokratike? Po deklaratat që edhe pyetjet që mbet pak më përpara ku unë ju përgjigja për mënyrën se si duhet të zgjidhet problemi me Partia Demokratike, ndërhyrja është në punët e brendshme të Partisë Demokratike dhe nuk përfshihen këto në rolin e presidentit të Republikës. Dhe mua më rezulton që presidenti nuk e ka pas marrë farë në konsiderat kohë më parë. Madje po t'i analizojmë deklaratat, po t'i shohim duke qartë një hezitim për të marrë më çështjen e zgjedhjeve lokale të pjeshme. Por për dy vite këto bashki kishin pa kryetar. Pa kryetar dhe nuk e kemi parë aktiv presidentin e Republikës për të dhënë zgjidhje këtij problemi, megjithëse ka patur interes të fjetur, por ka patur më shumë për konsumim politik, jo se kishte një interes të madh nga majoranca, dhe nuk i është përgjigjur kësaj ftese. Tani presidenti ka vendosur të merret me këtë çështje. Bujrum le të merret nëse është brenda ligjësive dhe kompetencave të tij. Partia Demokratike për te debati që ekziston sot, nuk i trembet as një përballë elektorale, kush favorizohet? Dhe do të marrë pjesë me gjithë forcën dhe vullnet në saj me kandidat shumë mirë dhe fitus. Kush favorizohet në këtë rast? Me shpalli në një date për zgjedhjet lokale të pjesëshme, a do tjetë kjo pik në favor të zotit Berisha, apo të zotit Basha, në këto kushte ku ndodhet Partia Demokratike aktualisht? Po, presidenti nuk i ka fshehur asnjëherë simpatitë për zotin Berisha, presidenti ka një parti që quhet LSI-ja, mbase Berisha me ato mbështetjet që ka mund t'i jap mbështetje në zgjedhjet e pjeshme LSI-së. Në përballjen e kësaj partie me Partinë Demokratike apo me Partinë Socialiste është e drejtë atij ta bëj. Partia Demokratike do ketë kandidat serioz, do të hyjë me program, me sfidë, dhe do të bashkëbisedoj me qytetarët duke i bashkuar gjithë faktorët e cilët do të shohin përtej Metës dhe Berishës në këtë rast, por do shohin interesin e vetë qytetar. A ka nisur në fakt kjo nuhatje nga ana e zotit Berisha ndaj kësaj lëvizje që po bën presidenti Ilir Meta? E them këtë sepse zoti Berisha përveç 8 janarit u rikthyet tashmë foltoreve apo komunikimeve që ka në bazë, apo bën ai një lloj riaktivizimi mbase nuk janë fiks qytetet ku janë pa bashki, por megjithatë dalja në terren, pasja e bazës pranë tij, a është një faktor që mund të quhet nuhatje zot Berisha për të pasur mundësinë të paraprisë zgjedhjeve lokale? Nuk duhet ta marrë mirëqen bazën pranë tij. Zoti Berisha ka mbështetësit e tij, sigurisht ka 30 vite investim Antarësi. Politik, ka Kush? Një pjesë. Po. X është pjesa që unë mendoj që është një pakicë. Dhe është drejta ti nësa ta i binden të ndjekin pas në aventurën e ti të konflikt me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të sulmit permanent në Partisë Demokratike, është drejta tyre të ndjekin. Ne kemi pa fuqi politike, mendore, shpirtërore të ndalojmë çdo lloj çmendurie. Arsyes mund t'i përgjigjim me arsye, logjikës mund t'i përgjigjim me logjikë.